Edhe Bekim Berisha bërtet. Bërtet, shan, bërtet, o Dërnicë shan edhe bërtet. Dërnica e ka ndje shumë Aben. S'është e vërtetë se s'e kanë mirëprit, e kanë mirëprit shumë. Edhe Dërnicë, edhe Abeja i ka desh shumë Dërnicën. I përgatitën për çdo send, u kon i marumë për luftë. Pjesa e Junikit është kur jemi hije me Bedri Shalën, Bekim Berishën. Qatë natë kanë hije edhe Sali Çeki këta pak për mas. Se organizojmë na me hije ish. Kesh shumë, po kesh shumë edhe të katunar, që kishin organizuar në këtë pjesë me hije edhe qëtë organizim ku kemë na bon shumë. Në tana zonat u bom dikon Valla me qina kish ushtarë me ne. Kjo ka qenë 98-a, dikon ka qenë 98-a në kur u vra Abeja Bekim Berisha, tash që kjo kohë, tash data dihen aty, se s'pe di tamon ditën, po që kjo kohë konë. Edhe jemi hi në pjesë tash, po këtu me ne ka qenë edhe, në qëtë pjesë ka qenë edhe Ali Geci, ka qenë Ali Geci, ka qenë Tahir Geci edhe ka qenë vllavi i Tahir Gecit, Elez Geci, dëshmor, që është lavdi i qorë, me ne ka qenë dhe ai këtu ku jemi. Ne e kem pas një rast me Bekim Berishën, ishim shokë, se ne ishim edhe më herë me ato edhe për do snajperka. Tha janë shkuar në Dukagjin, tha, unë mu më tha dikush janë shkuar në Dërnicë. Thash Abes, thash janë shkuar në Dërnicë, tha i tha në Dukagjin. Thash Dërnica konë shumë trem, shumë i përgatitun, po konë edhe unë nxejke shpejt. Edhe tha bokser, tha unë tha, po të them se atje, këtu tha, po lidhem si me kush, diçka si, apo si, si, thash, ja be lej aty, ku t'janë hi mirë si janë hi. Kush në shku në Dukagjin mirë, kush në hi atje. Edhe u terru, mas u terru, nesëm na me hije në kufi. Kur him në kufi, një kali me arme i shkon rrëzue. Edhe Bekim Berisha bërtet. Bërtet, shan, bërtet, o Dërnicë shan edhe bërtet. Tha, kush e ka harru këtë kali? Po mu mu dok pak si ashpër si bërtitit ai Bekimi. Edhe i thash, u afrova nga Bekimi, thash, mes ashtu mos u shpreh, tha, bokser, tha, peshe, tha, me kërsit, tha, plumi, 99% për qëtu, tha, asnjë, tha, se shkre plumin, tha, ikin. Se ke shumë popullat. Tha, që është bërtitin edhe që është se, ajo konë profesionist. Edhe ku i pa pak gjinën në Abodin asjeshne, edhe ishim konë prit, na, se i kishim pas serbë në prit. Thash, mos s'ki ti thash, thash, kom i marrë unë, thash, rand, kom i bo, një ka një, thash, edhe jem shku unë një ka një, i kom bo, e ka 1 metër. Çdo ushtare, çdo aty që ka konë katunare, që ka pas aty, thash, mos jam një zonin, thash, se mundë më konë, thash, në prit. Thash, e nëse bim prit, du të më luftu këtu, jo me, thash, as në dikuj s'du më janë një zonin, thash, edhe ka dal dal, ka më bo rresht, ka një vetë, ka i 1 metër. Edhe jam hi unë i pari, se ish ku pjesa aty ku konë një rrafshin, ku i konë prit, edhe për me dalë në pjesë të Junikit edhe në mal, ish, që aty u prit ke prita, se ish i farë rrafshine. Edhe jam shku vetë unë atje, po një djali i baraktarëve u konë Vranocit, emni s'po më kujtohet, është daj i djemve të micës aty edhe do nipave tanë, Kujtimit Gashit edhe Gëzim Shalës aty. Ai më rreke mas, i ri o konë atëherë. Thash rrejt, thash ti një 50 metra më mas. Edhe jam hi unë vetë i herë atë pjesë. Thash mos të rrezikoj edhe i lash ushtrin krejt larg rreziki. Thash mas i hi unë thash edhe kur asi thash këti thash i thirr ka dal vinë ka dal mas. Hina unë dhe atje dhe erdhën ta. Ka pas edhe janë konë do të Shqipërisë, Tropojës, bile ka janë kthy në ron prit ata. Se ishin konë serbët bashkë, po kun e kanë pa të organizum janë tutë, se herë e kanë pa. Edhe jemi hije në Junik, për Jasiq, Gjoca e pjesë e në Junik. Të një natën jemi taku, dikon edhe me Ramush, jemi taku natën, i shkon të ardhë në këtë pjesë për nej. Po nuk jemi njoft aty me Ramushin, veç në emër, kështu. Edhe folëm kështu, tha të ka të Bërliqit, tha e kanë kallë tu bo hajgare Bërliqin. Ramushin. Edhe tani që aty ka kërsit të një lufta, si pjesën të një dikur në jemi të ardhë për Gllogjan, jemi dalë në Bërliq, unë e kom shku apet pjesën e Dërnica, nej. Kështu ka qenë kjo histori. Ben e kanë desh shumë Dërnica, e kanë respektu shumë, çdo shpi. Dërnica, kjo s'është e vërtetë. Mund me pas naj kush individ, si ka pas naj diçka, naj mosmarrëveshje dhe si qa nuk e di unë kështu, personalisht nuk e di, po Dërnica e kanë desh shumë Aben. S'është e vërtetë si s'e kanë mirëprit, e kanë mirëprit shumë. Edhe Dërnica, edhe Abeja i ka desh shumë Dërnicën. Edhe me shetë me, me Dërnicë i ka pas pjesën e shumicës të ushtarë Dërnicë, unë jam konë me ta. E kanë mirëprit edhe e kanë desh shumë. Këto janë fjalë që ja fusin kot dikush ase po. Në një kënë u ardhë me marrë arme, edhe o jetë qatë pjesë të u furnizu, o jetë në këtë pjesë. Se që atëherë mjetë edhe unë i herë dejsa jam këty mjetë me, me ta me dy rrugë me Bekimin. Edhe o jetë pjesën mi furnizue, edhe ushtarët e Dërnicës, se nëpërmes Bekimit, nëpërmes Dukagjinit, Ramushit aty dhe u armatoshin edhe Dërnica anej. Organizojshin se krejt Kosova u konë e mvarën prej Dukagjinit normal. Aben, Aben, unë që ako mujtë se Abeja më ka ushtru ma shumë. Me do qysh punohet me mortaj, me snajper, me arme, me, me do arme, çka ai më ka përgadit, qysh me kap armen, qysh me gjujt. Abeja i shkon, unë veç një e di ku e kap ke armen Abeja. Edhe Levia, konë shumë njeri i lehtë, i përgaditur në konë, edhe Kështu i lehtë, konë, konë i madh fort, po konë i shpejt. Edhe armën ku e kap ke lëvizjet, ku e bëjke, nuk e bëjke lëvizjen kështu mu kthy herën, po prej herë me arme. Edhe e vreshet në lëvizje, në lëvizje, në gjujtje, në... e vreshet shumë i përgatitur. Konë shumë i përgatitur. Konë i, i përgatitur edhe teorisht edhe praktikisht, edhe në praktikë, se edhe në luftë u konë shumë i përgatitur, po u konë edhe në teori, me të tregu teori, u konë në gjendje 3 orë, teori për luftë me të tregu, u konë i përgatitur shumë për luftë, u konë i marumën. Abeja u konë shumë lavdi qoftë edhe atij se jem tu e përmend dritë pastë në jetë. Ku jemi hije në parën herë në Mars, në Jabllanicë, nuk kisha mbrojtë se të këtu e të të, për këto mi shti shanzherat e aseshne edhe, ju thotë edhe në Jabllanicë se ta keni thes shirok. Ja bin një thes shirok aty te le Ibrahimi. Edhe e merr me gërshon e vizaton ato dhe Xheva, rahmeti pastë shpirti, Xheva e kep. Edhe e kom pas pej thesit shirok, e kom pas të parën mbrojtëse, e kom pas derisa e kom pa pej qa Bekim Berisha ma pat vizatue e Xheve Lladrovci e pat kep.